Është nga këto koreanët ai? Krem? Shumë mirë? Këtë rutinën që kam marrë në fundit, po, shumë mirë. Një problem kam me larësin, se nuk është ai që marr gjithmonë dhe më duket se po më ndikon. Më duket. Por që e ndjej që e kam ekstrem shumë thatë. Ekstrem. Kam përshtypjen që do futen njerëz nesër. Po, e sigurt. Edhe unë e kam përshtypjen. Se është akoma shumë herët dhe kanë ikë shumë njerëz. Do të thënë është akoma Po shumë ikin herët për t'u fut. Po. Po ikin çdo prime. Dhe kam përshtypjen për një muaj do jetë kjo situata. Do futen do ikin, do futen do ikin. Jam kurioze për penalizimet 1. Për Stenon 2. Edhe dua të surprizohen 3 me nominimin. Kë mendon ti? Kë mendoj? Me thënë drejtën, e kam midis Juelës edhe Lornës. Vërtet? Se Lorna është hera e dytë që është në nominim dhe bën po të njëjtët debate, bën këtë trampolinën e shëmtuar sa në një vend në një vend tjetër. Këtë që është me të gjithë, po ndërkohë nuk pranon që është me të gjithë dhe hiqet sikur është vetëm. Po sa do, është më zhurmus se Juela. Çfarë është? Është më zhurmus se Juela. Bravo. Po prandaj thash, Juelën për tjetër arsye, jo për të njëjtën. Për tjetër tipit që s'ka pas shumë kohë. E hedh veten. Juela shikon, në vërtet 3 ditë kështu janë, këtu janë shumë shumë shumë. Po të duash ta kapësh situatën shpejt, ta kapësh ritmin shpejt, e kap. Për shembull Kejsi, Dëgjoj, Kejsi do në situatat. Kejsi, në vërtet ka më pak kohë nga të gjithë. Unë nuk mendoj që është integruar në gjë. Por është pozicionu te Stino.